Gjykata e apelit për krimet e rënda dëgjoi konkluzionet e prokurorisë, sipas të cilave Arbem Froku duhet të dënohet me burgim të përjetshëm për vrasjen e kryekomisarit Dritan Lamaj në shkurt të vitit 2013. Sipas prokurorisë, vendimi i gjykatës së shkallës së parë që shpalli të pafajshëm Frokun duhet të anulohet dhe për këtë të merren përbazë deklarimet e dëshmitarit të mbrojtur. Në argumentat e organit të akuzës thuhet se në deklarimet e dëshmitarit të mbrojtur ka fakte të cilat provojnë katërcipërisht akuzën mbi Frokun, por edhe të dhëna të cilat janë në përputhje me ngjarjen. Veti akuzuari për vrasjen e komisarit të policisë nuk ishte i pranishëm në seancën e pretendësës, përsa avokati Tonin Prendi kërkoi kohë për të shpallur pretendimet e mbrojtjes. Nuk kemi asgjë për të thënë, në pritje që dal vendimi. Faleminderit. Seanca e radhës me faktet e mbrojtjes do të mbahet më 22 qershor dhe më pas trupi gjykues do të shprehet me një vendim.